Ka edhe një çështje që ende nuk e keni zgjidhur si Komision Qendror të Zgjedhjeve, që është çështja e votimit elektronik. A do të ketë votim elektronik? Ne po shtym dhe po përpiqemi që t'i sillim të gjitha palët në idenë që të paktën për qarkun e Tiranës, për të gjitha ato karakteristika të këtij qarku, të zhvilloj votimi elektronik në zgjedhjet e ardhshme. Kishim preferuar që të zhvillohej në 4-5 qarqe të tjera, por për kohën që ka ngelur në dispozicion nuk e kemi këtë mundësi dhe kemi menduar që të jetë qarku i Tiranës, qarku ku mund të zhvillohet votimi elektronik. Dy qarqet e tjera jo. Durrësi dhe Elbasani jo. Po menduam Durrësin dhe Elbasanin, pastaj bazuar edhe në arsyetimet e disa partive politike dhe jo vetëm të partisë socialiste, që qarku i Tiranës gëzon dy karakteristikat që ka më vete, qarku i Durrësit dhe qarku i Elbasanit. Ne rekomanduam qarkun e Durrësit dhe qarkun e Elbasanit. Qarkun e Elbasanit sepse votuesit, një pjesë e madhe votuesve atyre, të themi, e kanë një lloj eksperiencë me votimin elektronik, dhe qarku i Durrësit duke qenë afër Tiranës, sikurse edhe qarku i Elbasanit, krijon mundësi më të mira për administrimin, mbikëqyrjen e procesit nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për realizimin, sepse është afër. Dhe dikush na tha, qarku që i ka të dyja këto karakteristika është qarku i Tiranës. Tirana është më afër Tiranës se Durrësi. Ndërkohë dhe qarku i Tiranës ka një numër jo të vogël zgjedhësish, të cilët e kanë eksperiencën e votimit elektronik. Është Kamza, është Vora, është edhe njësia 10. Po. Shto këtu faktin që është kryeqyteti, ka numrin më të madh të mandateve dhe një lloj lehtësimi për ne si KQZ për të administruar më mirë procesin. Kemi konsideruar që për kohën që kemi në dispozicion, të jetë vetëm qarku i Tiranës. Po, gjë shumë e mirë që të votojmë edhe ne për herë të parë në votim elektronik, se unë jam partizan e teknologjisë. Do të ishte mirë në fakt që qarku i Tiranës konsidero dhe implikimet që ka madhësia e fletës votimi, numri kandidatëve, mendoj që do të ishte zgjidhja më e mirë, besoj. Por në qarku i Tiranës do të thënë që do ta marrin vesh rezultatin të nesërmen apo jo? Të themi maksimumi për një orë pak. Besoni që do të ketë një kundërshtim nga ana e Partisë Demokratike e opozitës, e cila ka qenë kundër çdo lloji votimi elektronik? Jo, ata kanë qenë nxitësit në fakt dhe promotor të futjes së teknologjisë në zgjedhje, po dikur. Po edhe nuk është se kanë konsiderata negative në vetvete për votimin elektronik, por për sipas tyre për çfarë ata kanë edhe konstatuan gjatë aplikimit të votimit elektronik në zgjedhjet për kryetar bashkie dhe këshillat bashkiak në Kamës, Vorë dhe në Elbasan. Besimi tyre është lëkundur, të themi, dhe disa pretendime të tyre të themi se qëndrojnë pretendime që ka të bëjnë për sjelljen e operatorëve, të disa operatorëve që kanë asistuar votues të caktuar në qendrat e votimit gjatë procesit. Mund të kenë ndikuar votën. Mendojnë, pretendon Partia Demokratike, po fakti që sjellja e tyre mund mos ketë qenë sipas protokollit që ne kemi udhëzuar, lë jo pa shkak të bën të mendosh që ata mund të kenë ndikuar. Por përsa i përket integritetit të sistemit në vetvete dhe të pajisjes votimit elektronik dhe numërimit, garancia është 100%. Po e mbaj mend që juve edhe i keni numëruar të gjitha fletët e votimit dhe kanë dalë njësoj ne si kritët fizike, edhe fletët e ato votat elektronike që janë bërë. Fletët e votimit të printuara, ndërko kemi parashikuar që në bugjetin e zgjedhjeve të ardhshme që të bëhet dhe një auditim nga një palë tretë e pavarur i këtyre pajisjeve. Pra, për para apo pas, apo në të dyja rastet? Në edhe para dhe pas, edhe para zhvillimit. Që do mbikëqyrën nga partitë politike? Duan nëse ata duan të vinë. Po, nëse duan, po. Shant. Po do të thrasim një të tretë, i cili është jashtë konfliktit interesit, politik, ekonomik, tregtar e tjera e tjera, për të bërë një ekzaminim të gjithë sistemit. Po mos përfundon në SPAK dhe ky i tretë? Apo jo? Pse do përfundoj në SPAK? Meqense përfundoi ai tjetri prandaj. Asaj nuk ka përfunduar në SPAK. Jo, kam fjalën jo si biznes, si procedurë.
Po s'ka asgjë të keqe nëse është nevoja për ta adresuar një shqetësim edhe nëpërmjet një institucioni tjetër, sikurse është SPAK-u. Domethënë nevoja për ditur të vërtetën justifikon çdo lloj mekanizmi që ti përdor për të marrë të vërtetën. Kështu që nuk kemi asnjë arsye pse të ndihemi të kufizuar me komplekse apo me paragjykime. Secili bën atë punë që ligji, kushtetuta e ka ngarkuar për ta bërë dhe pritet rezultati i punës. Kemi durimin.